Kom parë ka pasur një vendim shumë të rëndësishëm të gjykatës Strasburgut për një çështje të caktuar të një personi, i cili gjykata e cilit nuk i dha drejt për çështjen e themel, por ama i dha të drejtë dhe penalizoi shtetin për vonesat e pa justifikuar në gjykim. Pra, do të thotë që u evidentua qartë që drejtësia e vonuar është drejtësia e munguar, sigurisht. Dhe nuk është një fakt. Kjo është ajo që mbi zotron. Pra mbi zotron drejtësia e munguar, sepse mira e mira çështje janë në të stivuara. Janë të stivuara praktikisht. Kryetari i Perigjës thotë ligjërat drejtë që mesatare e çështjeve në gjykatën administrative të apelit është 3000 çështje për një gjyqtar. Po. E ka deklaruar sot, po. Zonja Lagami. Në gjykatën e apelit dhe në gjykatën e apelit 2500 çështje. Po. Aq më shumë arrin që kryetari i kolegjës, nuk po flasim fjalët tona, po flasim me aktorët. Zonja Lagami, po, janë deklaratat bëra sot në mbledhjen e kolegjës e KLP-s, po. Po shtoj tek një drejtësi ambulante. E po drejtësi ambulante dhe drejtësi cilësore këto përjashtojnë njëra tjetër. Pra do të thotë, jemi duke ecur, jo ne, por këta që kanë marrë përsi për ta kapin përfundimisht reformën drejtësi, në antireformën në drejtësi më të thellë dhe më të rrezikshme me cilën mund të jetë përballur Shqipëria në një herë.